Ishte përndjekurit politik kërkojnë abrogimin e ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008, që si pas tyre japin pushtet absolut kryeministrit dhe nuk lejojnë zhvillimin e zgjedhjeve të lira në vend, pas një aktiviteti në përkutim të 79 vjetorit të rënjes së Prek Calit në tamar të Malësisë së Madhe, presidenti Unionit Mbar Kombëtar të ishte përndjekurve Besim Dregjoni, tha se ndryshimet kushtetuese janë emergjente për rikthimin e demokracisë në vend. Abrogoni me njëherë ndryshimet kushtetuese të vitit 2008, të cilat janë të barabarta me kushtetut në diktaturë 76. Në qoftë se diktatura 76 vente rol udhëhecës partinë komuniste, amandamentet kushtetuese 2008 vënë rol udhëhecës kryetar të partive, të cilat kanë ndalu pluralizmin, kanë ndalu zgjedhjen e lirë, kanë ndalu demokracinë dhe kjo është një dëm shumë i madh që i shkaktohet shoqërisë shqiptare. Në qoftë se nuk abrogohet marrëveshjet e vitit 2008 për zgjedhje, ne kurrë s'do kemi zgjedhje të lira, masa kemi pas për 33 vite. Dregjoni kërkon edhe miratimin e ligjit për dënimin e krimeve të komunizmit, një kërkesë zyrtare dhe e Kishës Katolike dhe e komuniteteve të tjera fetare. I bëjmë me dije shtetit shqiptar, mos të bashkohet me heshtjen kriminale ndaj kërkesës së Konferenci Peshnore të Shqipërisë edhe 4 komuniteteve tjera fetare që dënohen krimet e komunizmit me ligj. Në qoftë se nuk dënohen krimet e komunizmit me ligj, Shqipëria nuk do ketë shtetës drejtës, Shqipëria nuk do ketë pajtim kombëtar, Shqipëria nuk do ketë demokraci funksionale. Në 79 vjetorin e vrasjes së Prek Calit, përfaqësues të Partisë Demokratike ishte përndjekur dhe të afërm, vendosën kurora me lule në memorialin kushtuar kësaj figure historike që luftoi për mbrojtjen e trojeve shqiptare.